Njerëzit nuk e dinë, unë jam i sigurt këtë sefte jam të bo publike që unë jam Jermash. Unë nëse do të me fol diçka për hajgaret, më shumë nëse Naseri ka material se njerëzit nuk e dinë, unë jam i sigurt këtë sefte jam të bo publike që unë jam Jermash. Jermash. Kush se kena përmend? Kush jam përmend? Unë jam ekstrem, ama, ekstrem. Jermash i më i madh në botë. E di, be, di. Ekstrem, ekstrem, Edhe ekstrem. njëri në Francë, atë dytin vend, ama njëre e maj mend që u pa çu se fal që jam ta marr pjesën tane, po unë. Jo thash për çata se unë se maj men, këto e din. Çish kem tu nejt, valla, veç kur ka çun kam e ka marr jastikin televizorin. Në. Tash çfarë tani më jam të këshir. E lëshon, edhe kthehet, edhe çapan turbo çështu. I ka valla. Ja ka bo çështu, tash çka të bo me gjithë. Ama ik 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 ik, ik, unë jam hik i tham. E çka shku djava për mas. Hapni do, tap dorën qetë, kur se kom pa çasti sallë. Ama ndokët njerëm nuk e di ke çim kam do të më ra. Ka shlu me trupin a beson be e dra sa kur be. Letë. Pasha zotin. E kom shtri, a i shka ma interesant, se i që Ramazan. Qonë si firë. E vam ta. Nuk e di çka ka ndodhur. Tash than, losht kam hanjer si firë kfjellu, edhe kum thon i kfjell kështu. Çu be bare një sallë, di be me bo sallë. Qish be s'di be bare, një farë sallë të ke bo, valla s'të mbaj ke sallë.